Grupimi Berisha Bardhi sfiduan mazhorancën që të gjenë rrugën për të rikthyer normalitetin në parlament, qoftë dhe pa negociata direkte. Kemi qenë dhe mbetemi të gatshëm për dialog politik edhe në përgjigje të apelit të partnerëve tanë ndërkombëtar, ka qenë mazhoranca ajo që ka refuzuar. Pas mbledhjes së deputetëve të dy grupimeve në Selim Blu, kreu i grupit Gazment Bardhi pati dhe akuza për rivalet demokrat. Si një teatr i mirë orkestruar rojt mos ketë qenë kështu sepse do të hidhte poshtë edhe një vlerësim që u bëra në fakt për qëndrim korrekt që Zoti Basha mbajti në raport me ligjin e amnistisë. Grupi parlamentar i PD paralajmëroi padinë në Gjykatën Kushtetuese për ligjin e tatimit për profesionet e lira, ndërsa Bardhi kërkoi presidentit të mos dekretojë ndryshimin e ligjit për zonat e mbrojtura. Nesër, përfaqësues grupit parlamentar do dorëzojnë kërkesën në Gjykatën Kushtetuese. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka një apel publik ndaj presidentit të Republikës të ngrihet në lartësinë e detyrës tij dhe të kthejë mbrapsht të mos dekretojë ligjin për shkatrimin e zonave të mbrojtura. Pas më shumë se 3 orësh diskutime, Gazment Bardhi në emër të grupimit të tij dhe të rithemelimit vijoi me deklaratat se aksioni në parlament do të vijojë deri në momentin që mazhoranca do të trajtojë opozitën siç duhet.